mbi çfarë norma ndërtohet një shoqëri ideale, po përtej kësaj, realisht hoxh, a ekziston një shoqëri ideale nëpër botë sot? Ose a ka ekzistuar më herët? Është interesant se nëpër libra e gjejmë që kjo temë është diskutuar edhe tek popujt e mëhershëm, se a mund të ekziston një shoqëri ideale apo nuk mund të ekziston. Dhe personalisht I takoj mendimin se mund të ekziston edhe shoqëri ideale, për faktin se njeriu është krijesë e ndershme, ka potencial që të jetë I mirë, e individi, njeriu si individ është prag mbi cilën ndërtohet familja, pastaj familja e ndërton shoqërinë. Pra parimisht është e mundur që shoqëria të jetë ideale ose të përngjan ideales. Dhe bazuar në këtë referencë, nëse I referohemi Kuranit famëlart, Zoti I Madhërisëm I përmend disa cilësi të popujve apo shoqërive ideale. Fillon me besim, lidhja mes vertikalja, mes Zotit dhe njeriut, dhe pastaj horizontalja në shoqërinë, familjen, rreth e kështu me radhë. Pra besimi, një prej premisave mbi të cilat ndërtohet shoqëria ideale. Pastaj është besnikëria, sinqeriteti, vullneti I mirë, guximi intelektual, dituria, durimi, procese, falja, mënyra e komunikimit, këto janë tiparë të cilat e bëjnë një shoqëri ideale në jetën e kësaj bote. Po, kur po flasim për shoqëri hoxh, okay, këto që po I përmend shumë në rregull, po sa është përgjithësi që të krijohet një shoqëri e tillë, po ndoshta na mundna me fol, një individ ideal mundet me qenë se është I sinqert, shkon sipas parimeve fetare, po sa është përgjithësi që një shoqëri mu kriju e tillë? Ne po flasim në atë aspektin e procesit, nëse krijojmë individ të shëndosh, domthon ideal me një farë forme, nëse mundna me thonë kështu. Atëri njëjti do të krijon një familje ideale. E kjo familje ideale do të bëhet pjesë e një shoqërie. Pra po shkojmë me zinxhir. Në radhë parë ne duhet ta përmirësojmë individin. Në mënyrë që të përmirësohet shoqëria, të bëhet familja. Pastaj familja të ndikon në përmirësimin e shoqërisë, sepse njeriu ka potencial të mjaftueshëm për me qenë idealist në jetën e kësaj bote. Me qenë edhe realist, por edhe idealist në jetën e kësaj bote. Zoti I Madhërisëm në Kur'an na porosit që ne të pajisemi me vlera dhe cilësi të mira, në mënyrë që ti kontribuojmë jetës në mënyrë më të mirë të mundshme, sepse përmes parimeve të mira, cilësive të mira, njeriu e dëshmon karakterin e vet si qenie e cila është krijuar për mision pozitiv. Sepse jeta kësaj bote është reale dhe objektivet e jetës janë begi reale, prandaj idealizmi është një çështje që është e mundur të ekzistojë në jetën e kësaj bote. Vetëm se duhet mekanizma të ndryshëm por mekanizma të ndryshëm. Cilat janë këto mekanizma të ndryshme, sepse nga historitë botërore jemi dëshmitar që janë përdorur shumë mekanizma që ju kanë referuar që jemi tu e kriju një shtet ideal, një shoqëri ideale, por rrugës kanë dështu, pasi ka ra sistemi, çfarë do lloj sistemi ka qenë ai, njerëzit janë revoltu. Ka ndryshuar gjithçka. Këtu ekziston një debat I thellë mes dy koncepteve në jetën e kësaj bote. E para, që ne I besojmë, si fetar që jemi, ne mendojmë se vlerat I ka përcaktuar Zoti. Nuk mund t'i përcakton njeriu. Njeriu mund t'i zbaton ose të mbeshet me vlera të tilla. Ndërsa në aspektin laik, mendojnë se vlerat I përcakton shoqëria. Nëse mendon se vlerat I përcakton shoqëria, pastaj nuk del rezultati se mund të jetë shoqëri ideale, sepse mund të kenë preferenca të gabuara të jetës. Prandaj edhe nuk është ideale. Pra që në fillim po e sqarojmë këtë çështje. Ato vlerat që I ka përcaktuar Zoti, njeriu duhet t'i artikulon. E mira mbetet e mirë dhe e keqja mbetet e keqe. Ndërsa nëse njeriu krijon një standard bazuar në mendjen e vet, bazuar në rrethana ku jeton, mund të jetë e mirë për te, ideale për te, po s'mund të jetë për dikant tjetër. Një shembull thjesht. Ju e dini në komunizëm, për shembull, se sa libra e autor e njerëz deklaronin publikisht se ne e krijuam një sistem më të mirën që ka njohur historia e njerëzimit. Dhe po krijojmë një histori, për shembull, një shoqëri ideale. Në realitet rezultoi që as nuk ka qenë sistemi më I mirë që ka mund ta përçafon njeriu, po as nuk kanë qenë vlerat me të cilat ata janë ballavaçuar. Pra do të krijohet një mekanizëm dhe ajo që e përmend Kurani fillon prej besimit. Besimi ka shumë rol në ndërtimin e mekanizmave të shoqërisë ideale, besimin e Zotit, sepse disa kompetenca janë të Zotit Madhërisëm, e disa mund njeriu t'i ketë në jetën e kësaj bote, por çato vijat themeltare të trajektorës mbi cilën ec njeriu I ka përcaktuar Zoti I Madhërisëm. Për shembull besimi, dituria, sinqeriteti,
mënyra e komunikimit e kështu me radhë janë përcaktuar një herë mirë për Zotin Madhreshëm dhe shoqëria ideale nëse i pajiset me këto, atëherë dëshmon se me të vërtetë i po ngjan një shoqërie ideale. Domethënë me këto që po e diskutojmë, nëse bëjmë një paralele, ku qëndron shoqëria ideale ose individi ideal me laçet, me lejket hoxh, për shkak që me laçet janë ato krijesa të cilat janë veç me adhuru Zotin edhe me kry punë për Zotin. Njeriu me vepra të mira mund t'i përngjan me lajket. Mundet me i përngjajt. Faktikisht shpjegohet kjo në Kur'an. Domthonë njeriu me vepra të mira mund t'i përngjan me lajkeve, por s'bëhet me lajke. Domthonë njeriu nuk mund të bëhet me laçe. Mund t'i përngjan karakterit e me lajkeve, sepse ato janë krijesa të koduara. Çysh mundet me i përngjajt? Për shembull, me lajket nuk bëjnë keq. Dhe një njeri i mirë mund të mos bën keq. Po. Për shembull, me lajket nuk gënjejnë. Dhe një njeri i mirë mund të mos gënjen. Por jo të njëjtën. Si shembull, mund t'i përngjan, se nuk po them që mund të bëhet si me lajke. Po ashtu edhe është e kundërta. Njeriu me sjelljet e këqija mund t'i përngjan edhe djallit, sepse djalli është kriju për mision negativ. Domthonë për përçarje, për elemente negative të jetës, për shkatrim e shumë radhë. Njeriu i keq mund t'i përngjan me sjellje. Pra njeriu është mes këtyre dy botëve. Njeriu gjithsesi është mes këtyre dy botave, ndryshon prej tyre, sepse njëra botë është e koduar dhe është kriju për mirë, me mision. Tjetra e ka karakterin e keq, është kriju për mision të keq. Dhe njeriu ka në mes, që ka mundësi të merr edhe prej anës djathtë e prej anës majt elemente. Pra njeriu është i obliguar që ta ndjek anën pozitive të tij, ta zhvillon dimensionin real të jetës, domthonë atë anën pozitive që ka, sepse njeriu është misionar i madh në sipërfaqe të tokës. Dhe Zoti i Madhërisht ja ka besuar këtë mision. Pra përmes zhvillimit të misionit që ka, ai përngjan edhe me lajkeve. Është misioni i njeriu në tokë veç me u bind Zotit apo edhe me zhvilluar një jetë? Parimisht në këtë dunjë njeriu është i obliguar të nështrohet Zotit, sepse me rregulla. Me rregulla, sepse fundit jeta nuk është pronë e njeriut. Është Zoti i cili ka dhënë jetën. Njeriu e zhvillon jetën në tokën e Zotit Madhreshëm. Njeriu s'ka kriju tokë. Edhe sa vite ekziston ky njerëzim në tokë, ka ndëgjuar ndaj kush ka kriju dhe ka zgjeruar tokën? Zoti i Madhreshëm. A ke dëgjuar se dikush krijon ajër, shembull, krijon detra, pra njeriu e zhvillon jetën në tokën që ka krijuar Zoti i Madhreshëm. Prandaj misioni i tij është me njoh Zotin dhe në kuadër të njohjes së Zotit Madhreshëm, ai e ndërton jetën reale. Dhe këtu është dallimi mes dy koncepteve të ndërtimit të jetës. Konceptit fetar, duke filluar prej besimit, dhe konceptit laik. Për shembull, janë dy persona të njëjtën jetë, njëjtën kohë. I shijojnë të mirat e njëjta. Njëri nga këndvështrimi fetar e jetën, nga besimi, tjetri nga aspekti laik. S'kan humb asnjëri kur gjon këtë jetë, në këtë jetë po flas, ndërsa kanë humb botën tjetër ky që s'ka besu. Laiku, sepse e kanë ndërprer të mirën në gjysmë. Për këtë arsye koncepti i jetës fetare është kjo. E shoqëria ideale ndërtohet në çet mënyrë, për shembull, duke i respektuar ligjet etike, morale që i ka ekzistuar, që i ka krijuar Zoti.